Reagimit të televizionit Adrianet për gjendjen e të cilën është lënë shëtitorja bregdetare i janë bashkuar edhe vetë qytetarët, duke lënë komentet e tyre në rrjetet sociale. Ku është shteti këtu që nuk i rregullon ujërat e zeza dhe plazhet, gjithashtu edhe ndriçimin e shëtitorës Taulantia? Nuk mundesh të shëtisësh nga aromat e pista që të ngulfasin, shkruan një shikues i televizionit Adrianet, i cili me sa duket kërkon më të mirën për qytetin e tij. Para pak ditësh, gjendja në të cilën është tani shëtitore Taulantia ishte në objektivin e kamerës sonë. Infrastruktura e saj është tërësisht e rënuar, ndriçimi është dëmtuar dhe askush nuk kujtohet që ta rregulloj. Gjelbërimi mungon, mungon edhe infrastruktura e nevojshme që njerëzit të shëtisin e të pushojnë. Ne u drejtuam këtu pikërisht me qëllimin që këtë problem ta sjellim në qendër të vëmendjes, por duket qartë se vetëm ata që duhet të dëgjojnë nuk kanë dëgjuar gjë. Por të paktën kjo iniciative jona që nuk ka qenë e parë dhe nuk do të jetë as e fundit, ka bërë që njerëzit të nxiten e të bënë të ditur qëndrimin e tyre. Ndoshta kështu, ata që duhet të dëgjojnë do të detyrohen të jenë sa më të vëmendshëm. Në komentin e tij, qytetarët shkruan se Dursakët duhet të reagojnë ashpër para bashkisë dhe shtetit që të zgjidhin problemin. Ai vijon më tej duke thënë se shëtitorja Taulantia është perla e Dursit, shëtitorja më e bukur e bregdetit ton. Por mungesa e vëmendjes bën që Dursit t'i humbin vlerat.